Mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin e fundit informativ. Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen njoftoi një plan të ri ekonomik për mbështetjen e rajonit tonë, ndërsa teksoi sërish si kusht vazhdimin e reformave. Ndërsa kryeministri Rama tha se sfida më e madhe mbetet ndarja mes vendeve të Bashkimit Europian dhe atyre të Ballkanit. Michel garanton integrimin brenda vitit 2030, por për më tepër le të ndjekim një kronik për samitin e sotshëm të procesit të Berlinit në Tiranë. I gjithë bulevardi qëndror të kryeqytetit shqiptar fliste gjuhë europiane këtë të hënë. Edi Rama edhe njëherë ishte mikpritësi e një eventi ndërkombëtar, samitin e Berlinit që për herë të parë po mbahet jashtë kufirit të sigurt të BE-s. Në të parakaluan 6 kryeministrat e rajonit dhe liderët e BE-s, mes tyre kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz, presidenti i Komisionit Europian Ursula von der Leyen, presidenti i Këshillit Europian Charles Michel, si dhe njësër kryeministrash të vendeve anëtare të Bashkimit Europian. Në hollin e kryeministrisë, pjesëmarrësit u surprizuan. Më pas, ishte vendi për të folur për të ardhmen e rajonit në Bashkimin Europian. Më duhet të theksoj se premtimet ekonomike të procesit të Berlinit nuk janë realizuar plotësisht. Por paketa europiane për vendet e Ballkanit perëndimor premton që do të rritet në vijim. Kemi hedhur themela të forta me planin ton të investimeve ekonomike për 30 miliard eurosh. Rezultatet po tregohen tashmë, 16 miliard euro janë përcaktuar dhe janë përdorur tashmë. Ka një çek të dytë që quhet plani i rritjes dhe synon të dyfishojë ekonomitë e rajonit në 10 vitet e ardhshme. Në vërtet duhet çlirojmë potencialin që ekziston në Ballkanin Perëndimor dhe që duhet ta sjellim atë më pranë masatare son. Dhe këtë do të arrijë edhe plani i rritjes. Pra, siç e shpjegoi presidentja e Komisionit Europian, Bashkimi Europian përmes fondeve që jep, synon që në fusha specifike të hap dyert e tregut të vetëm europian për rajonin ton, për firmat, kompanitë, shërbimet, energjia e të tjerë. Kushti mbetet vetëm një, qeverit e rajonit duhet të punojnë, veçmas e së bashku. Vendet e Ballkanit Perëndimor, gjithashtu duhet të përfundojnë edhe tregun dhe të plotësojnë tregun e tyre rajonal. Kjo do të thotë që dhe tregun rajonal të përbashkët, kjo do të thotë që është kusht që edhe vendet e Ballkanit Perëndimor t'i ofrojnë qasje fqinjve të tyre në tregun e tyre. Këtë e theksoi fort dhe kancelari gjerman Olaf Scholz, që vjoi rrugën e Angela Merkel, që iniciou procesin e Berlinit në 2014-ën. Çfarë do lloj ecurie që do të kemi për tregun e përbashkët rajonal, do t'ju sjell gjithnjë e më shumë tek standardet e BE-s dhe mund mbështeteni tek ne, tek Gjermania, tek qeveria jon. Avancimi ekonomik në finale shkurton rrugën e Ballkanit perëndimor për në BE. Më optimisti duket se mbetet presidenti i Këshillit Europian Charles Michel. Mendoj, besoj që duhet jemi gati në të dyja anët deri në 2030-ën për t'u zgjeruar dhe e di që ky afat është hasur me disa skepticizma në rajonin tuaj, sepse keni pritur për një kohë të gjatë dhe e di e keni krahasuar zgjerimin me një nuse dhëndri i të cilit nuk vjen asnjëherë në dasëm. Megjithatë, ne po përgatisim këtë dasëm. Por jo sa ai dhe zonja Ursula von der Leyen në konferencën për mbledhje të samitit në fund. These reforms will also make the Western Balkans even more attractive. Sa i përket vitit 2030, nuk mund të ketë një datë të saktë të prerë për integrimin, pavarësisht reformimit apo jo. Është një proces me merit. Nëse merrni përsipër reformën, do të merrni financime dhe fonde. Rruga e gjatë e rajonit për në BE, ndërkohë për kancelarin gjerman, nuk duhet të ishte e tillë dhe gabimin e gjen mes europianëve. Unë jam i bindur që është gabim, që pasi u takuam në Selanik 20 vite më parë, Ballkani Perëndimor nuk është antarësuar në Bashkimin Evropian. Duhet ishte bërë tashmë antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe jemi shumë të angazhuar për të bërë të mundur antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mbyllja si nisja u bë nga mikpritësi par ballkanik të një samiti që nuk ka kaluar kufit e BE-s. Samiti ka sjellë rezultate të jashtëzakonshme. Edhe kjo konferencë dhe ato që po thuhen sot janë të reja dhe pozitive. Bashkimi Evropian është duke u hapur akoma më shumë, duke pranuar që të hedhë hapa ekstra.
Ky samit nuk pati volum letrash për tu firmosur. Në këtë takim të 10 në kuadër të samitit, unë nënshkrua nga krerët e rajonit një marveshje për njohjen e ndërsidh të kualifikimeve profesionale. Presidenti francez Emmanuel Macron ka mbërritur në Tiranë mbrëmjen e sotme në pritje në ndër të tij kryeministri Rama tha se mikpritja e Francës është ndjesie e thellë që i ka rënjët e veta në histori. Por Macron ka surprizuar duke u përgjigjur në shqip. Shqipëria është në qendër të Europës, mjafton të shohim historinë, tha Macron. Faleminderit shumë zoti kryeministër që bëtë demonstrimin më të bukur të dashurisë duke u shprehur në frëngjisht dhe që e bëtë në këtë ditë të veçantë. Vizita e parë dy palëshe një presidenti francez në Shqipëri që prej shpalljes e pavarësisë suaj më 28 nëntor 1912. Ta shumëturi e madhe ti përgjishën ftesës tënde i dashuredi dhe që drejtohem juve kënaqësia akoma me madhe që ndodhem në këtë dekor të mrekullueshëm të Pallatit të Brigadave, ku pak çaste më parë i shpreha shqiptarit më të shquar në Francë dhe francezit më të shquar në Shqipëri, i dashur Ismail Kadare, admirimin dhe mirënjohjen time. Si edhe të Francës, miqësia mes dy popujve tanë shekullore, ju e përmendët, madje as tallazet e historisë, vitet e errta të totalitarizmit që munduan vendin tuaj, nuk mundën të thyenin këto afërsi që e marrin forcën e tyre nga vet agu i pavarësisë suaj. Për ta mbyllur, po e ngre gotën time për këtë vizion entuziast që kemi ne për vendin tuaj. Per Shqipirin, Populin Shqiptar, per Liset Lin Njusta e Kaste Vecchanta, Qena Bashkoj, te per Evropen, qe dertojme Bashka. Rovke Shqipere, rovte Michizia Franco, Kryeministrat Rama dhe Mitsotakis takuan në Tiranë duke ka përcyer ngërçin 2 mujor në komunikim që kur presidenti Bega i refuzoi një ftesë të kryeministrit grek për të marrë pjesë në takimin me lider rajonal dhe europian në Athinë. Sot Rama dhe homologu i tij grek zhvilluan një takim informal që duket se rikthen në normalitet komunikimet mes tyre të ndikuar jo pak nga arrestimi Fredi Bellerit. Shkrihen akujt e formuar nga Alfred Belleri, kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës, që vijon të jetë në Burg. Këtë të hënë mes kryeministrave të tjerë, erdhi dhe i Greqisë, Kyriakos Mitsotakis, edhe pse nuk ju lexua një entuziazëm në fytyrë në këto momente të para. Por akulli shkrihej, ndërsa temperaturat ngriheshin, në një sfond për të bërë rajonin më të fort ekonomikisht, por edhe më pas me shpalosin e flamurit grek mes atyre të Ballkanit perëndimor. Dy kryeministrat patën dhe një takim jo formal veçmas. Nuk pati informacion zyrtar të bisedës mes tyre, por shefi qeverisë greke e tha këtë të hënë se do të diskutonte me Ramën çështjen Belleri dhe do të kërkonte që ai të betohet si kryebashkiak, me shpresën se çështja e tij do të zgjidhet miqësisht. Sido që të shkojë kjo çështje në ditët në vijim, takimi në samitin në Tiranë tregon që është ka përcyer tashmë ngërçi i gushtit, kur presidenti Bega i refuzoi kryeministrin grek që organizoi një darkë informale me lider të BE-s dhe të rajonit në Athinë. Të dy vendet, ndoshta siç e deklaroi dhe kreu i qeverisë greke, duke rikthyer marrëdhënien në normalitet, të mund të zgjidhin çështjet mes tyre duke biseduar e jo duke qëndruar të distancuar në llogore të ndryshme. Analistët politike shohin si vlerësim për Tiranën organizimin e këtij samiti në kryeqytetin shqiptar. Duke folur për ABC News, ata thonë se ky është një mesazh mbështetje për Ballkanin Perëndimor, ku vendet synojnë antarësimin në Europë dhe ku ndikimet nga Rusia nuk janë të vogla. Komentator dhe analist politik thonë se samiti i procesit Berlinit u organizua në Tiranë pasi Shqipëria shihet nga zyrtarët e lartë të Brukselit si një vend ku mund të investohet diplomatikisht dhe politikisht, dhe se vendi ynë ka fituar një rëndësi rajonale. Shqipëria ka fituar rëndësi të madhe
rajonale dhe edhe më gjerë, në fakt shqiptarët, se do më pesha ndërkombëtare e Shqipërisë nuk do ishte e tillë pa faktin që Shqipëria është rrethuar nga shqiptarë që jetojnë në katër shtete të ndryshme. Shqipëria po përfiton edhe fal asaj që ka bërë. Do të thonë udhëheqësit nuk vinë rastësisht dhe zgjedhin këtë apo atë vend. Është një zgjedhje që ka domethënie jo thjesht simbolike, pra jo thjesht fakti që shqiptarët jetojnë në katër shtete si komb, por për faktin që A ka një politikë konstruktive rajonale. Për gazetarin Skënder Minxhozi, fakti që samiti mbahet në Tiranë është një mesazh dhe shpresë që Bashkimi Evropian po përpiqet të japë në këto kohë të turbullta. Është një moment, është një mesazh që Bashkimi Evropian kërkon të japë, pikërisht duke thënë se ne jemi këtu dhe nuk po vim thjesht dhe vetëm me premtime, po vim me një datë të hedhur në parim për antarësimin e fillimin e antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor që u hodh nga Charles Michel dhe që ishte 2030-a, ndërkohë që von der Leyen mbuloi pastaj pjesën ekonomike. Pra, është një mesazh, po themi, shpresë dhe suporti që Brukseli përpiqet t'i jap në këto kohë të turbullta kur edhe lindja e mesme ndodhet një krizë të madhe. Drejtuesi i Lëvizjes Europiane në Shqipëri, Gledis Gjepali, tha në një intervistë për AVC News se fondet dhe grantet që Bashkimi Evropian vë në dispozicion të Ballkanit Perëndimor tregojnë që Unioni i shef vendet rajonit sikur të jenë vende anëtare. Është diçka plus dhe ka efekt jo vetëm financiar, por edhe çështje politike. Pra, që Bashkimi Evropian i shef këto vende që tani si vende anëtare, pra për ato projekte, për ato programe të cilat do t'i ofrohen. Pra ka një element të rëndësishëm politik, po ashtu dhe administrativ për sa i takon procedurave të cilat do aplikohen njësoj si për vendet anëtare. Ndërsa për Majlinda Bregu, në Europian nuk na bën vetëm data antarësimit, por duhet që rajonit mund të përshtatet gradualisht për të qenë pjesë e tregut Europian dhe për të mbërritur në këtë treg, si pas sekretarës së përgjithshme të Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, ne duhet të japim shembullin e krijimit të këtij modeli brenda rajonit tonë. Në fund të ditës sa duhet të jemi pak më shumë racional që në rast se ne do të kemi politika konkrete që na bëjnë të kemi të njëjtat të drejta që kanë europianët sot, pavarësisht se jetojnë në Berlin apo jetojnë në Rom apo jetojnë në Paris. Atëherë ka kaq rëndësi ajo data se kur do të jemi vend anëtar, pra kur do të jemi pjesë e këtij klubit për të ulur në tryezë? Dhe në rast se ky proces do të zgjatet kaq shumë, a kemi ne garanci se çfarë forme do të ketë Bashkimi Evropian nesër, me një vend më pak apo me vende të cilat do të këngulin deri në fund? Ka një problem që ekziston brenda vendimarrjes në Bashkimin Evropian dhe normalisht që do mendosh përpara për sinorin tënd përpara se të shohësh jashtë. Tani cila do të jetë rruga tjetër ose cila mund të jetë rruga që mund të na bëjë ne të përfitojmë dhe të mos ngelemi fare pa gjë, të paktën në këtë 100 vjetorin tonë të jetës? Mund të jetë pjesa e përshtatjes dhe kalimit gradual si pjesë e tregut evropian. Por çfarë, si mund të përfitojmë? Ne mund të shkurtojmë kohën duke patur përfitime konkrete. Historia e roamingut që ne nisëm sot në datën 1 tetor për uljen e çmimeve ndërmjet Ballkanit Perëndimor dhe Europës, me përpjekje titanike u munduam që ta arrinim dhe ta bënim të mundur, është firmosur vjet nga operatorët telefonisë celulare në 10 orë në Tiranë dhe hyrim fuqi në 1 tetor. Dhe është sot një nga arritjet e procesit të Berlinit. Europian nuk bën vetëm data antarësimit. A ka diçka konkrete në drejtim, po thënë? Kjo është, po, këto janë. Ka një listë të cilat janë propozime, por si bëhet kjo? Bëhet kur 6 këto vendet e rajonit të jenë në një zë dhe unison. Nuk bëhet duke filluar një ditë merremi vesh, një ditë smerremi vesh, nuk arrim të bëjmë asnjë gjë brenda vetes, sepse për të mbritur tek tregu europian, ti duhet japësh shembullin e krijimit të këtij modeli brenda për brenda. Por si e shohin ekspertët e integrimit evropian procesin e Berlinit? Për këtë qëllim kam sot të ftuar në studio ekspertin Geron Kamberi. Geron, mirëmbrëma, të përshëndes, faleminderit që jeni për ftesën në ABC News. Faleminderit për ftesën. Geron, një organizim perfekt duhet thënë për sa i përket mikpritjes procesit të Berlinit në Tiranë, u duk sikur Shqipëria në fakt është anëtare e Bashkimit Evropian dhe jo më një vend që aspiron të jetë pjesë e kësaj bashkësie. Për herë të parë, procesi i Berlinit zhvillohet jashtë kufive të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, por Geron, pse u zgjodh Tirana?
Besoj që Shqipëria e kaloi një provë edhe vitin e kaluar kur bërë samiti midis BE-s dhe Ballkanit perëndimor në 10 orë të vitit të kaluar, që ishte një samit pa që i rëndësishëm dhe me pjesëmarrje kurrë të gjerë të liderëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit perëndimor. Natyrisht përzgjedhja e Shqipërisë është e lidhur me faktin që Shqipëria përkundrejt të gjithë vendeve tjera të Ballkanit perëndimor në momentin që ne po flasim, ka një peshë disi të veçantë për shkak të rolit që ajo ka dhe për kundrejt faktorit shqiptar në rajon, që u theksua edhe këtu, por unë gjikoj që, dhe të paktën në konvështrimin tim, kjo nuk do të jetë takimi parë që BE-ja do të organizojë në vendet e Ballkanit perëndimor në vitet që vinë. Normalisht, vetë procesi i Berlinit synon pikërisht këtë element. Për një aspekt dhe një proces gjithë përfshirës, i cili do të bëjë bashkë vendet e këtij rajoni, i cili edhe për shkak të historisë dhe traditës të tij ka trashëguar mjaft konflikte, qoftë brenda rajonit, po qoftë edhe midis vendeve të ndryshme të Ballkanit. Dhe pikërisht për të sheshuar gjithë të trashëgimi historike, e cila ende ndjehet mes vendeve anëtare, ata synojnë që gjithë të proces ta shikojnë si një proces gjithë përfshirës pa bërë dallime midis vendeve të ndryshme. Në fakt dhjeron që ndrimi i Francës mbetet paksa skeptik për sa i përket zjerimit, ndryshe nga çfarë ka deklaruar Michel për një integrim të vendeve të Ballkanit perëndimor brenda vitit 2030. Por në këtë samit u fol edhe për politikat e rritjes ekonomike, pra fonde që Shqipëria përfiton për bujqësinë, fermerët apo edhe sektor të ndryshëm, që është edhe një nga qëllimet e vendin ton për sa i përket integrimit. Por pse Bashkimi Evropian Geron po i ndërmerr këto politika përshpejtuese dhe a tregon kjo një lehtësim të procesit të integrimit? Unë do thoja që e gjithë filozofia e Bashkimit Evropian ose gjithë filozofia e integrimit evropian në thelb përmbledhet atë që quhet fuqia transformuese që ka Bashkimi Evropian përkundrejt vendeve kandidate, në këtë rast vendet e Ballkanit perëndimor ku përfshihet dhe Shqipëria, për të ndryshuar të gjithë elementet e shoqërisë, të ekonomisë, të politikës në përputhje me vlerat dhe parimeve të cilat i beson Bashkimi Evropian. Ky proces transformues, siç e pohuat dhe ju, natyrisht kërkon një mbështetje financiare që Bashkimi Evropian nuk ka munguar ta japë përgjatë gjithë historisë marrëdhënieve që ka me Ballkanin Perëndimor dhe posaçërisht edhe me Shqipërinë. Natyrisht në këtë rast nuk bëhet fjalë në gjykimin tim që Bashkimi Evropian, siç mund ta kemi ne përfitimin të kthehet një babagjysh i vitit ri me shportën që do të lëvizin në të gjitha vendet e Ballkanit. Natyrisht edhe vetë deklarata e krye komisioneres van der Leyen, Ursula van der Leyen, ishte tillë që secili vend do të përfitojë në bazë të meritave dhe ritmit të reformave që do të ketë në fusha të ndryshme. Por në dhe fakt çfarë do të thotë qasja e Ballkanit Perëndimor në tregun evropian dhe çfarë reformash duhet të ndërmarrin këto vende për të përfituar fondat? Pra, qasja një treg siç është tregu i përbashkët evropian nuk kupton përmbushjen e një sër standardesh, qoftë në aspektet e prodhimit, pra, po mbarin fjalë të produkteve të caktuar në standarde që duhet të plotësojnë që natyrisht ka një kosto, por natyrisht dhe në cilësinë e shumë aspekteve të tjera që lidhen me mjedisin, me kontrollin e produkteve, me zinxhirin e transportit e kështu me radhë. Pra bëhet fjalë për një tërësi elementësh, të cilët nëse do t'i marrim të gjitha së bashku, bëjmë fjalë për një transformim, jo thjesht një hallkë të këtij zinxhire apo të procesi që do të mundsojë më shumë fonde, por për një transformim të gjithë strukturës ekonomike. Dhe realisht kjo është një sfidë jo e lehtë, është do të thoja e vështirë, për shkak se Shqipëria si një vend kandidat duhet shikojë dhe potencialet e saj përballë presionit konkurues që do ketë nga ekonomitë e vendeve anëtare. Është e lehtë të thuash me fjalë që ti do të hapësh tregun tënd përkundrejt produkteve të vendeve që kanë një traditë madhe, natyrisht ky treg sot është i hapur, por me disa kufizime, por në qoftë se Shqipëria do të ketë mundësi të ketë një qasje në bashkimin, në tregun e përbashkët evropian, natyrisht do ketë shumë më tepër mundësi për biznesin. Çfarë arrin të përfitojë Shqipëria nga? Por natyrisht do të përfitojë aktualisht në momentin që ne po flasim, edhe në planin që ka paraqitur presidenti van der Leyen në forumin global të Bratislavës në 31 maj të këtij viti, ajo fillimisht bëri fjalë për një qasje atë që quhet tregu i përbashkët
digital, pra kryesisht në tregtinë elektronike, apo në elementet të tjerë të cilët janë pak më të lehtë dhe pak më lehtësisht të arritshëm përkundrejt të vendeve kandidate, siç është Shqipëria apo vendet e tjera të Ballkanit perëndimor. Ndërsa perspektiva e qasjes në tregun e përbashkët të Bashkimit Evropian, natyrisht nën kupton që Bashkimi Evropian ta shohë Ballkanin vetë si treg. Dhe për këtë arsye kumgulet në atë që quhet formimi i tregut i përbashkët rajonal. Pra që vendet anëtare të Bashkimit Evropian të vinë në një treg me 20 milion konsumator dhe jo në tregje që janë 2 milion apo 1 milion. Vjeron Shqipëria duket sikur ka fituar pikë dhe rëndësinë në sy të Bashkimit Evropian edhe për politikat konstruktive rajonale, por Kosova duket sikur nuk po ecën në këtë qasje. Së fundmi, Fondi Monetar Ndërkombëtar ka dhënë vlerësimin e ndikimit të sanksioneve të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, ku theksohet se do të ketë një ndikim në performancën ekonomike të vendit. Si e keni parë ju këtë vlerësim të fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar? Unë besoj që Kosova, më dhënë, në sanksione që vendosën për kundrejt Kosovës, që nuk ishin sanksione, por ishin pezullime të përkohshme të disa instrumentave që Bashkimi Evropian kishte me Kosovën, pra qofshin këta element që lidhishe me dialogun politik që kishte Bashkimi Evropian me Kosovën në kuadër të procesit stabilizim e asociimit, por edhe pezullimin disa instrumentave financiar në mënyrë që Kosova të shtynë të mëtej përpjeket për dialoguar me Serbinë. Ngjarjet e 24 shtatorit e kanë kthyer të gjithë të, po them, qasje në një drejtim të kundërt, dhe besoj që neve do të shohim edhe në periudhën e vazhdim se si do të realizohet. Edhe diçka të fundit, Geron. Kryeministri Rama sot u takua me kryeministrin grek, ngërçi pas ftesës në fakt vetëm për presidentin Begaj në Athinë, u kalua dhe marrëdhëniet e Shqipërisë mes Athinës besoj se tashmë janë kthyer në normalitet. Të paktën edhe pse nuk bien dakord, nuk zien. Pra çfar mesazhi përsolli sot kryeministri grek Mitsotakis në Tiran, duke marrë shkas që ka qenë ai vetë i cili një farë mënyre ka kërcënuar Shqipërinë me integrimin e Bashkimit Evropian. Besoj që më shumë se mesazhi i kryeministit grek në këtë rast ndoshta mund të kishte më shumë vlerë mesazhi i kryeministit shqiptar që në qasjen e tij në raport me qëndrimin me Greqinë, por edhe në takimin që ka pasur sot me kryeministin grek, ka përdorur atë qasjen zakonshme që kemi rënë dakord që të mos biem dakord. Pra në këtë rast edhe Shqipëria dhe Greqia u qëndrojnë qëndrimeve të tyre politike. Kryeministri grek e ka argumentuar dhe vetë politika greke qëndrimin ndaj çështjes Beleri si një rast ku i mëshohet më shumë parimit të prezumimit të papajtisë. Pra Beleri duhet betohet si kryebashkiak për sa kohë që nuk ka një vendim të formës prerë që e dënon atë për veprën penale për cilën të akuzohet. Dhe si pas autoriteteve greke, kjo është një parim universal edhe në kartën e drejtave europiane. Ndërsa në rastin e Shqipërisë, Shqipëria këtë çështje e shikon si një çështje që përket gjysorit dhe nuk do të përfshihet në elemente të tjerë të kësaj natyre. Geron, të falenderoj që ishe sot me mua në studio. Faleminderit juve për ftesën. Një ngjarje e rëndë ka goditur Brukselin këtë mbrëmje ku kanë humbur jetën dy tifoz të Suedisë, të cilët kishin udhëtuar për të ndjekur ndeshjen kualifikuese kundër Belgjikës. Një person ka purzjar me Kalashnikov në turn, ndërsa autori dyshohet të ketë lidhje me ISIS para ekzekutimit, ai ka thirrur Allahu Ekber. Një ngjarje e rëndë është regjistruar mbrëmjen e së hënës në Bruksel, ku dy persona u qelluan për vdekje. Personi armatosur është larguar nga vendi i ngjarjes dhe është ende në arati. Sipas raportimeve të para, viktimat ishin suedez. Suedia po luan kundër Belgjikës në një ndeshje kualifikuese për Euro 2024, por nuk dihet nëse viktimat ishin aty për ndeshjen. Autoritetet vendase po e trajtojnë këtë ngjarje si një sulm terrorist. Në pamjet e publikuara shihet qartë autori që futet në ndërtesë dhe i drejton armën dy personave. Dëshmimtarët thonë për mediat se ai thiri Allahu Ekber përpara se të qëllonte për vdekje dy personave.
Në pamjet e siguruara nga një banor i zonës, dallohet një burr me një xhaketë portokalli, me një kalashnikov në dorë, duke hipur në një skuter dhe duke u larguar. Mirpo ajo që mbetet shqetësuese është një video e publikuar nga po i njëjti person në rrjetet sociale. Ai në gjuhën arabe pretendoi se e kreu sulmin në emër të Zotit. Sulmi, sipas mediave vendase, mund të lidhet me djegjen e Kuranit kohët e fundit. 10 ditë pas sulmit të papritur të kryeqytetit izraelit, Hamas ka goditur sërish me breshëri raketash Tel Avivin me pretendimin si përgjigje ndaj sulmeve ndaj civilve. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka paralajmëruar Iranin dhe Hezbollahun e Libanit që të mos testojnë vullnetin e Izraelit. Ndërkohë që situata në Gaza po bëhet edhe më kaotike në mungesë të energjisë duke rrezikuar mbylljen e spitaleve. Gaza në kushtet mjerueshme teksa sulmet e ndërsjellta mes izraelitëve dhe grupit militant po vazhdojnë intensivisht. Hamas i pretendoi se hodhi një breshëri raketash në Tel Aviv dhe Jeruzalem në përgjigje të sulmeve izraelite që kanë shënjestruar civilët. Kryeministri i Izraelit, Benjamin Netanyahu, ka paralajmëruar Iranin dhe Hezbollahun e Libanit që të mos testojnë vullnetin e Izraelit. Me qindra qytetarë shkuan drejt pikës kalimit kufitar në qytetin Rafah pranë Egjiptit me shpresën se do të mund të largohen nga Gaza, mirëpo një gjë e tillë nuk u realizua. Situata në qendrat shëndetësore është kaotike. OKB ka paralajmëruar se furnizimi me karburant në qendra shëndetësore do të përfundojë për më pak se 24 orë. Ministria Palestineze e Shëndetësisë deklaroi këtë të hënë se janë mbi 2750 persona që kanë humbur jetën, ndërsa numri i plagosurve ka kaluar në mbi 9700, ndërsa në Izrael numri i viktimave ka kaluar në mbi 1400. Tel Avivi zyrtar deklaroi këtë të hënë numrin e sakt të personave që janë marrë peng nga grupi militant Hamas, duke thënë se janë 199 persona. Pentagoni u ka dërguar afro 2000 ushtarëve amerikan urdhrin përgatitje për dislokim, duke i paralajmëruar që të jenë gati të përgjigjen në luftë ndërmjet Izraelit dhe Hamasit. Arrestojnë 4 ish-punonjës inspektoriatit vendor të mbrojtjes së territorit në Saran me urdhër të prokurorisë. Në pranga kanë rënë ish-kryeinspektori i UNUV, Artur Musaj, si dhe 3 ish-inspektorët, Vangel Gjavara, Besian Koçi dhe Rion Zegaj. 4 të arrestuarit akuzohen se kanë lejuar dhe favorizuar ndërtime paleje për gjatë vitit të kaluar në Ksamil. Veç arrestimeve, policia e Sarandës ka kryer kontrole edhe në banesat e 4 ish-punonjësve të administratës vendore. Ka ndërruar jetë krye negociatori OKB-s në bisedimet për statusin e Kosovës Mahti Ahtisaari. Plani propozuar prej tij që njihet si paketa Ahtisaari është jo vetëm baza për arritjen e pavarësisë Kosovës, por edhe për kushtetutën e vendit. Ahtisaari ka fituar edhe çmim Nobel për paqe. Mahti Ahtisaari, ish presidenti i Finlandës dhe fituesi i çmimit Nobel për paqe në vitin 2008, është ndarë nga jeta këtë të hënë, në moshën 86 vjeçare. Lajmi u bë i ditur nga presidenca finlandeze, i njohur në skenën ndërkombëtare si një ndër diplomatët dhe politikanët më të rëndësishëm. Mahti Ahtisaari luajti një rol kyç në ndërmjetësimin e paqes në zonat e konfliktit në Kosovë, Indonezi dhe Irlandën e Veriut. Ahtisaari ka qenë i dërguar i posaçëm i Kombeve të Bashkuara për Kosovën. A i ka qenë ngarkuar për organizimin e negociatave të procesit të statusit të Kosovës, me planin që a i hartoj, u shpallë dhe pavarësia e Kosovës në 17 shkurt 2008. Diplomati finlandez, uli së bashku në tryezën e bisedimeve, u dhejtësit kryesor të Kosovës dhe Serbisë.
në 24 korrik të vitit 2006 në takimin e parë të nivelit të lartë për procesin e statutit të Kosovës në Vjenë. Një takim ky i cili është quajtur ndryshe dhe si takimi elefantëve. Ishte pikërisht vitit 2007, kur Marti Atisari propozoi atë që njihet si pakoja Atisarit dhe që solli pavarësinë e Kosovës. Ky dokument i cili ishte shkruar në vija të trasha, u bë edhe baza e krijimit të kushtetutës së Kosovës. Përgjatë karrierës së tij, Marti Atisari refuzonte të prenonte se luftrat dhe konfliktet ishin të pashmangshme, pasi sipas tij, të arrish paqen është gjithmonë një çështje vullneti. Kur u nderua me çmimin Nobel për paqe në vitin 2008, Marti Atisari tha në fjalimin e tij se të gjitha konfliktet mund të zgjidhen dhe se nuk ka asnjë justifikim që të lejohet që këto konflikte të zgjasin përgjithmonë. Ahtisari i ka qenë presidenti 10 i Finlandës përgjatë viteve 1994-2000 dhe përgjatë mandatit të tij mbështeti antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian nëpërmjet një referendumi. Marti Ahtisari u dorëzoi nga jeta publike dhe politike në vitin 2021 pasi u diagnostikua me sëmundjen e Alzheimerit. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më tepër informacion, klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na ndiqni në valët e radios ABC në frekuencën 105 FM. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshë.